Përshëndetje, mirë se erdhën në Krim dhe Piper, unë jam Alfio. Unë Indriti. A që pason, si gjithë për dje, s'garë dhe koma. S'ka që të marrë vetë në shumë shpeca, ke kemi rëdhën vest të fresta zdo ditë. I pasi ki hongër ti, se s'ka parë të vest. Ok, nga trova t'i qka. Sot në kushinë e tonë, fantastike, kemi një recetë super, super të mirë. Shumë me freskët, se kemi me padlëgjani, kotolet padlëgjani, fantastike. Shumë fantastike. Me produkte shtëpijake, sepse janë domatet, bio, gjithë shka. Vazhdoni, ashtu punoni tokën dhe ju. Po që nuk gatujmë vetëm, është i ftuar special Castro Zizo me ne sot. Castro Zizo me ne, që është flot, që ditë të gatuaj shumë mirë. Kso, adjo, jasas, jasas, t'i kalisht. E kemi italisë, qao amigo. O, qao amigo. Vabbè, njeri... Ma da sinën e kokën e dytë, një nga kërë gjatë ditë në Italia. Ure, kam vesh nuk puste e reja që skoregjando, duke e cia për krrrr, krrrr, krrrr. Ska gjithë, tani me këto pikat e vajt, vazhdojnë shumë të shumë të lisho. Qa thumë për plak, me dhe me kam vesh sot e kam si për herë të parë të këmishën. E dhe në si për herë të parë kemi këto gjaketa. E, komplimente, janë shumë bukra, jo rrinë shumë bukra. Tani na jetë Niko Front si duke me këto gjaketat e bukra këshu. Shumë bukra, po Niko, aji kuratori ju e di se qëfarë bën, sot arti modern qa zëndo, no? Një thes të atrasë në morë në një shumë bukra. Shpesë më s'ke qetë thes patate, shkjo. Jo a shpjegoj unë, se kemi qenë nga 200 kg për kokë dhe kam thënë kam menduar, jo, bej gjëra që duke më dopë qunat. Jo, për te isa karave shumë bukur, qëfar do gatuajmë sot? Bejta të, sot kemi një recetë fantastike dhe në të japim direkt ingredientet të bushura, si që di edhe publiko që në një nga shpia, meri që njëm gjitha ingredientet dhe vërë në rrështë këte. Opa, me cellulas, me tableta, gjithë, vaj, ta të të gjishti. Kotoleta patëlgjani, për 4 persona ju duhet, 3 domate, 3 patëlgjan, 6 vez, 1 mozzarella e tymosur, 2 spec djegës, 100 gram parmigiano, 500 gram bugalet, 100 gram miel, pak salat jeshile, majdanos, 1 liter vaj kikiriku, krip dhe piper. Kemi pak ingredient, pak dhe sakt, si dojnë. Tani, qëfar të kujtojmë të ingredient? Dhe kemi salat jeshile, domaten, qepën. Ta që i salatë me këto nuk i lidhë do, po patigjani direkt më kujtojnë... Jo, më kujtojnë patigjani e mbushur, do mënë. Asve, pëse i njeri, unë shqiptarë di keq kujtojnë gjë, do bëjmë patigjani të mbushur pra sot. Paka shumë, po nuk i dojmë mbushim me uriz, dojmë mbushim me djaska morë të tymosur, edhe do bëjmë galet, do e skuqim në vajtë, vajtë në kemi gjatë super të grotë gati, edhe aty do bëjmë një salcë me domate, edhe qep të njoma, fantastike edhe shpes djekë, se do praktikante. Regjia mrena, nuk e di fare as neve qa pytis jënë. Por, do filloj nga këtu pytet, një nga një. A, nga majdanozi. Që në pjesë e skenare, pra do në pjusë, janë për mua këtë pytet. Po, sigurisht janë gjitha për ty. Sa bukur më burë, si u shkon mëndja. Gjatë kohës që ne gatuajmë, ti do marrës ingredientin, do grisht në një majdanozi. A, sa bukur, qa skeme. Edhe do këthesh përgjigje pytet. Ta fillojmë do më të grisht vetë. Tjetër. Majdanozi pas ka sa gjithë e bari mrena. Pesojmë se kanë marrë fushkruj këtë majdanozi. Po pëse fushkruj, po ka partë mi fushkruj, apo lej, mos bëjmë reklam. Mos bëjmë reklam, na, se po besi mjeshtë dhe rrugë është në këtë. Ma e ti përgjitë se po në pyrin e me thërë. Okej, atërë, duhet në vete shtatë zanë, të pjellë dhe në fund i bëjmë moral për kontraceptivët. Qa ka dashë dhe jarë, autori? Kjo është i status i imë, fakt? Autori ka dashë dhe... Autori ka dashur të shkonte për te i gjendjes metafizike për të futur, pse do ishte shumë bukur sikur të lini sa tan vetën për shkakun. Po, kam menduar unë të bëj një gjë shumë ke shumë cilëse, gjithë jeta në tokë ka filluar nga një la shpërbashkimi një gjëje në një gjë tjetër, domethënë, nga cilëza, kështu që imagjino për shkakun, lësh ta tan vetën e pjell, do thosh ti ne mesin atë pjellin. Ka një mënyrë tjetër, pra ka një operacion. Po nxjerr praktis të veten tënde dhe nis ciklin nga e para me dieta të kujtime. Besoj se ishte shumë i qartë. Po, shumë sigurisht. Më qartë se kaj domethënë. Nuk ka. Jemi te grika kjo mbasi era por tani ti nuk e di sa ekspert je me thikën, por unë do t'jap një model. Pallëxhani do të dish ta presë. Do presim ca feta shumë të holla. Po. Që nuk prejtë nga thika. Dhe për këtë gjë kemi dhe thika tjera. Tjera. Që nuk i kemi. Para. Dhe do një kemi, bërë kemi jashtë lamë që këtë dyja për lavamanit. Oke. Të lavamanit të hapë, o jo, për lëpër pastaj. Në lëpër pastaj. Oke, për lëse. Presim të padëgjanit. Receta është të bëjmë një kotoletës që stamë të mbushëm me djathë dhe i presim gjitha me fetatolla që të dërgëm dhe publikut për recetën, sepse janë gjithmonë aty të ekrani. Qa lu i target grupi? Keni madrë një, keni nëna, më shumë apo të shumë në gozat e reja? Po me shumë nëna, sepse ato
vdesin për receta si gjithë nënat. E po vdesin, po nisi dy çuna bukurani kështu me tatuar me gjona. Po ne ju juajm pak gota ato. Gra. I kemi dhënë opsionin që ne mund gatuojmë edhe në shtëpitë tyre në delivery më sot. Për çuna mit jeni. Ti fuk. Ti shkon një rrugë ti pun. Mi vjen vike marketi, sa ne shohim ke marketi, o çuna më sot me majonezën e gjona. Ne ne gjutë pyllë. Ranë fund ta uli dur sinjor. Lutem uli. Ti mushën duar, do? Ja, filloi direkt me. Po si para mbrapa. Okej, okej, okej. Vajn, edhe pak vajn e keni gati. Mos të bëja zgjedhje gjithë ditën, sa do grive të majdanozën. Po pra, e morë shumë shtruar atë që thotë. Po ti ku çeke ti kur të vjedhë me shokut u po thras ty. Si ta si ta bogë ti po. Si ta gri ai. Po jo më dam dhe duke bler Hollanda ato gjëra të mëkser. Se kur gash asit më për të grer, do të bëj se seksi kështu kur ai vjedhë me çuna gota me ta që edhe gatuan kuptimin e parë Charles. Me zatë, ti gatuan ndonjëherë Castro? Unë gatuaj shumë herë, fakt për të shaka, më që shakarosëm të gjithë. U gatuaj në fakt, por nuk u pëlqen gatuaj për veten time. Kështu që në një video ose i tjetër gjej një kudioni shok, rall fare, ma nuk kuftoj shok në shtëpi. Por vetëm kur ka për të gatuar, por bëj kështu siç unë seksi, kur ftoj në një femër të re, lezemi që jam shumë single, i them se ma do vish për një pasta të gatuaj unë. Gatuaj. Edhe ne kështu e bëjmë, por kur shkojmë ke shtëpi nuk gatuajmë asgjë pastaj. Kështu më dove mua pasi, sepse ajo vjen gjysë dehu. I pidhe dy shever aty me mua, pastaj çfarë do haj? Çfarë do haj? Ka çfarë haj po? Nuk i lën vend me ushqimit. Po, le të themi, po pak soft porn emisioni ose sot. Apo jemi okay, është një dieta gung të sinorën. Apo se kujdesemi live, jemi live. Gjatë është fantastike. Ne realisht edhe ne gatuaj, sidomos. Po realisht. Jore jo. Më vërdhe e gatua? Më realisht e ne gatuaj. Tu e marrë kjo nda guroria, se në fakt kjo punon gurore. Ka punuar dhe gurore, mos gita. E më komos dhe këto dramat, Allah kredi ka diu, i ka me tepsin. Kështu morë i tepsi, i ka tejtin, me kështu me trape, a ne këne. Baj hamur, këta ke morë vizë ke jitë. Kemi bilet pjadhe. Ja dhe kjo të noshke derrit. Ta presë unë djadhe. Kjo mas i era salama, pjak, pëse është djadhe? Nga manga era tymit. Se janë të salam me këtë mosë. Ok, da jo, këta da e ma kujton. Por realisht kjo, duke prerë me fet hall, është djath, është fantastik. Do të provosh pak. Qarë zonë është kjo pak a shumë, kush e merë këtë? Kjo është gjithë Italia e prodhon, ka fitu të prodhon dhe Shqipëria, ka qikë me të nësë ka mëllev. Italia e prodhon dhe fillimisht, pas taj u ka shpër hapur në gjithë Italia. Tani e prodhon dhe Gjermani. Kjo si recete kujtë është, do më letë temi. Gjukut Italisë. Ja, eko. Sa taj e do më të gjukut, ka qenë gjithmonë me më pak të ardhëra, kështë që është arranxuar me gjonat e pak të që ka pas. Sigurisht, sepse ato janë të vetëmi që e dashurin me vërte ushimin. E dashurojnë, po kanë qenë më fukarejnë gjithë jetën. Historia ka treguar ti edhe picat një pulja, kur i ke vetë me gjethe, me gjona, me ku diun. Që i bërë fantastik. Se njovin salam, po i qaj. Me gjitha te, te pa dhe gjani, ne jedhim krip, sepse në ratë të parë do na eqë gjithë lëngu që ka brënda, që mos na ndikoj pasat e vaji. Kjo vaji me kile. Jam kurios, më një marini për para si bësë, kjo ka hisin në i... Bravo. Në i hedhim krip dhe i lejmë që nxjerrin gjithë djersët e tyre që kanë brënda. Alishoj pak veten. Dhe pastaj, u ka marrë djathin. Ke dhe biletë të tjetër. A, vazhdojnë kjo të më dhe, keni dhe po. Okay. Ka një sa pyjtje të mrena. A është e vërtet, apo jo që nuk e takon vajzën? Sa pyjtje kjo, pa, kjo nuk do t'ishte pyjtje për emision. Jo të pakën në këtë lu emisionin. Sigurisht të takoj, babë përshëndes du fort, dhe që në kamera, ja? Ju mund të kishim evituar këto, por pyetje me spec. Spec? Po, ju pyetje me spec. Ky është djeks? Mendoj se po. Shumë djeks, na mos gani ndej, mos e ha, mos e kam xho. Sa lek më jepni ta fut gjithë gojën anxhir prap. Atë jemi në kuadrin, jemi në kuadrin soft porn fashion cooking. Tani i lëm fjalët se bëm nete duke bërë mua vet, vazhdo tani edhe për domate. Do bëjmë një sajt fantastike tani duke prer, duke vendosur të mbledhë ke gota. Çfarë të bëj tashi? Tani domatet, çepët, gjetëm gjithë aty kubike, më të presësh, ja ti bësh zhdukun. Po. Zhdukë pak. Prej copës atë maja, nuk ka problem se do i vendosim mbledhë ke gota. Do i grim dhe do bëjmë një sajt fantastike që na shoqëron këtë kotolet të mrekullueshëm. Tashi un këtë zakonisht e hedh, apo e përdorni ju? Hidhe ta si gjon kush. Të hidhe. Ora kush e hakton në fund fare, si ja bën ju? Ti do. O? Ke takime sot se çepa jep efekte shumë. Nuk ka problem, është më afrodiziak i mirë shumë, është më seksi. Ka ka bani një dashur diku që i pëlqen kur shkojnë në shtëpi me spunë e vjen e kalamar. Mmm, po seksi pas e kalamarit. Çepa kalamar. Imagjino ku bëhet me kakalet. Ë? Imagjino me karkalet. Tani patligjanin e kemi marinu me kryp, e do kalojmë. Duar të unë i kanë darë. Te mjeli.
Edhe bukur ashi, do skuqim, po do skuqim dy herë, do skuqim pak tani, pak edhe tani, pak pastaj. Pak pastaj, sepse në këtë mënyrë merr shijen mrekullueshme të friturës dhe merr atitat vajin e duhur që i duhet për të bërë këtë kondoblem fantastike. Voilà. Pra duhet një tavë tani me letër, që ti nxjerrim edhe kemi gjithçka. Kemi gjithçka. On way. Jo, kemi tavën e bukur. Ska gjë mjafton që ti thaj mirë. E bukur e këtyre sobave këtua, që duke mos patur flak, nuk në merë flak letra, dhe mund të rrim afer. Këto të matë që janë zëmër pele. Zëmër qëfa? E mërë kao, ku t'ju, të se gjenë shqiptarë dhe një emër kështu, zëmër kao. Ku ja kam pas zëmër kao, t'ju, po kështu e ka kao të zëmër. Realisht, pëse shuajnë zëmër kao, sepse jam të mdhaja, se kao e ka të zëmër e madhe. E zëmër, është altruiste, ke pashë zëmër madhe. Po edhe si na thonë gjithmonë që jemi zëmër madhe, a kuptohë kur bëjmë në gjithë. Po sepse jemi altruiste dhe kao për shumë kur e ndër zëmë e shumë lopë. Kështu që si duhet, a? Pra le të themi që ky emisor nuk do të transmetohet kurrë. E lëmë një anë. Ve një shej aty, plus 18. Ja, tash me domate si jemi dy copë vogla. Dy copë edhe në tjetra. Edhe këtë. Unë do të bëjmë me specin djegës, sepse pastaj mendova se do ta hash gjithën ti, po do ta ha më vonë. Ua, shikoni patizan sa i bukur është. Skuqo fantastik. Do e edhim pastaj, nuk e edhim gjithën sepse shumë pikant. Si që shikoni, që ti shpërdojmë dhe publiko të pak për recetën, se pastaj vazhdojnë dhe, jo, ju, së s'na shpërruat një recetën. A, marë, a mos të shkruaj Facebook, që arë bëni. Domaten e zemër kao, i edhim pastaj, pak majdanos. Po saroni, djatë në grana për dano. Djatë në grana e grirë. Të me gri pak. Direkt aty. Se sot do të punoj vetëm katë, po shfrytëzoj maksimum. Krip dhe piper, siç kemi dhe në emisionin fantastik. Nëse do ishte një ingredient do kaso, çfarë ingredienti mund të ishte ti? Po të isha. Po të ishe. Po të ishe. Ne un apo të isha un. Po të isha un ingredient kështu në po të isha. Kripa, piperi. Jo shaqesh, jo shaqesh, kanë ardhur ti e kanë thënë shaqen. Kek keni problemin në Holland, kek me ashash. Por da do? Jo, pra, o ishte pyetje retorike që kotë bëra. Nuk e kuptova prandaj. Po unë kek me ashash. Keku me ashash jo. Kam parë duke provuar, po s'kam provuar në herë. Po kot, erdhi pa organizuar sot, e kishim bërë diçka i tortë. Sa ka kujdes, mos pini alkool, pini ashash. Atëherë, mund të thashë këtu s'ka problem se hedhim pastaj brenda direkt. Opla, edhe pastaj pastaj kodë nuk dim, nuk kam gatuar kurrë. Shive, shive. Do marrim simptoms me vete. Po pra kam dëgjuar që po bëni punë shumë të mirë në fakt. Duke nxjerr brezat e rinj të kuzhinës, se kuzhina në fakt është bërë pa klishe këtu që është art. Më vete, po sigurisht që është art më vete. Je duaj shumë vite në Itali dhe besoj që e din, ne përveç se po mësojmë shumë studenta, po bëjmë punën që gjithë shefat ndrojnë të bëjnë, hapjen e lokaleve, domethënë. Hapje 1 mujore, 2 mujore, 3 mujore. Shumë mirë, ju e vinin via, domethënë, atë njeriu, atë gjithë vetë gjithë ata. Inxhinierat dhe pastaj jemi drejtim. Ec puna vetë, si kamioni pastaj. Sigurisht mëso biçikletën Kalamanit, jam mëso biçikletën dhe pastaj vazhdo vetë. E po Kalamani ku zorët? Kalamani. Ës Kalama. Bëjë një Kalama. Ti je Kalama, Kalaman. Sa Kalamen keni? Do të ngjitej nga më trash, ka problem sepse do i gri. Po mësuaj për ta thjeshtë se pak atë. Pra, jeni edhe pak vajulliri, siç ju tham, çep, domate, majdanozin, krip piper, parmigiano, vajin e ulliri. Sa shumë gjëra pasim jam mëna. Edhe specin djegë. Si mori ditë të gjëra vetë. Por sa lek shkon kjo gjë për shkak? Kjo shkon shumë lirë, shumë lirë, sepse siç ju tham, janë produkte që kanë dalur tani, siç domatia, sallata e freskët, patulxhani, i gjen në treg. Ne keni zonës, domethënë të Stinës. Bio, bio. 0 kilometra. Bio, me këtë na bën të bio, po çfarë bio më plak? Bio, bio ne tallim vet bio, bio. Ne jemi bio, bio, prandaj bio, bio. I bin kështu nga një shiring vëlla, ishte kastraveti kaq që në mëngjes bëhet kaq domethënë. Kastravesi me ereksion për 24 orë domethënë. Bu pa të gjë, nese. Se dia funksionon me ti. Ti kaq ti bën duke neve, po i bën me këshiring edhe këtu me ne këneve, mos harroni. Në fakt nuk është me shiring, është një lloj materiali që e lyen atë gjë. Më jate, na mjafton parmigiano, e hedhim gjithën këtu brenda, gjithashtu do shkojmë të shtojmë edhe pak bukë. Buka hyn në funksion për arsye bukë grirë kam fjalën. Për arsye që i thit gjithë lëngjet që ka dhe na bën sa më homogen kremin. Ne kemi buton sekret. Hajko. Pandaj. Akoma nuk e gjeja se unë do të me kërku. Wow, ujë që nga rrëkesi, ujë varat e sotirës. Maj me gri i të ingredient dhe bëjmë atë kremin fantastik që kemi. Oh, hola. Pasaj. Ja, tani ti në dënimosh Alfion që të bëjnë një kordon blek. Unë lava të duartë që nuk... Që të bëjnë atë kondoletën e bugur. Ti dhe vëdhesh duart ke... Do të thesh vezë të jenë rralë parë, edhe të i thejmë të mrena.
Çfarë ti bëj vezë? Do të më thyj gjitha vezët mëna. A ti thyj? Çfarë punë është kjo tjetër këtu? Pasi bilet tjetër këtu. Ah, vazhdo me biletat. Ti surpriza më ma. Imagjino çfarë gjen në fund se bukur. Po çfarë u përplasë me Denis Dynjan? Denis është shoku im që një ndër në ato port talet që marrin dhe në Shqipëri. Port talet? E, port talet. Nuk jam përplasë asnjëherë. Në fakt që një shaka që ne bëm publikisht në një portal apo diu. Edhe aq pas e mori dhën. Denis, zihesh me Denis, si zihesh ku diu me me Nikon, apo me Nikon zihesh. Jo, ja, Nikon nuk zihet kur. Zihesh shumë me Nikon, në fakt, po kam punuar me Nikon shumë. Sa kokra vez këtu? Gjitha, gjitha. Gjitha. Po sa më 107 lek veza, herë ka, që raq nuk kuptoj di kosto finale pastaj. 107 lekë çe para sa vite, do 300 lek veza, se bio me këto, ë. 300 lek veza me vërtet? Atëherë. Shpenduria më e madhe që ke bërë ku e qeni vogël. Përveç se ke thyr vezët edhe i vogël. Me që jemi në kuzhinë, do me që jemi në kuzhinë. Po. Ku mbaj mend diku, ku diun 9 ose 10 vjeç, që hapja, ku diun doja të bëja pyrekën, kështu gjërash, kuzhin. Kam qenë gjithmonë ja pasionuar me vërtet për te shakarat edhe shpenduri në këtë fushë, me që jemi, ndërsa kështu kam bërë shumë tjera pasaj. Edhe mbaj mend që një herë dimë më e ndjerë dhe më gjeti një shtëpi kështu rrëmuj fare çfarë po ndodh këtu? Tash mami, mami unë do bëjmë shef Berti. Nëse është bura kurrë. Ne bëni gjë ta transojmë, vetëm krahër të transojmë. Jo, ne zakonisht rrafim vezët me gisht. Me vërtet? Jo. Ja me keni pirunin. O, po më që pasën pirun. Si dikur. Tak tak tak. Dhe bëjmë galetë, dhe i fusim. Unë duha të aprovosh shtë të saks. Ate, zakonisht tonë nuk përdorën gishtët në kuzhinë, por neve... E më mirë, ja, kap... Ate, jo, na kishtu jo t'jo njërë. Shko që saks e që me kukojshme. Fresko dhe mirë, shtë fix për... Si paltizhani me vërtej në mënyrë ekstreme. Shumë e mirë. Por mos arro fani, ku të dhe vezë, gjeri bilet jetë aty mduket. Shpar nuk e të rrath, ba. Ndoj, s'ka më tjera, se nuk kemi me ingredient tjerë, jo për në gjë. A do jeti pytje metafizike, të rrath. Shpar shiet, ba, të saj letre. Por do, atere, kur do vish, qarë thot? A kendër mund të vish me në një këngë. Sintaksikisht pyetja është as pa korrekte, a ke ndërmend të vishme në një këngë? Pra, po marr një këngë, por kënga s'ka ardhur akoma. Imagjinoje. Kur do bosh një këngë re, domethënë. Ato shiritën e kasetave. Tu treq këngë. I remember the Nana, ti hop. Shfaqet një zezak Nana. Po kujtove Nana tash. Je Nana, aty ka frymzuar e tipi më duket. Jam Nana. Dhe se po më ne jemi kështu shembulli tipik i promovim të antiderave në Shqipëri. U bën Nana e pi kafe, hajt më era ku diun këto shprehje u bën. Mund ta kshëzoj. Më herë do ngjeni sot si ka si shprehje. Ora gjithmonë se kemi përdorur kush i vogël, por në fillim të pubertetit kështu më o gos më era. Po pse ndjenjën? Kujdes mos. Po tash je që je duke pyetur, zë më 5 herë, 10 herë. Ajo sa lidhe kur do? Ndjenjë numrin e telefonit, numrin e kucës. Ato më këto. Ne numra. Lari Badijani që kemi mbushur. Si e mbushur? E kemi mbushur me së morë, ca brenda, dy feta bashk. Po se pap si procesë më plak, se që e ditë ti. E, të regova unë, kanë kamra. Oke, okay, oke. Okay. Pasaj ka lëve ke veza, opa. Qëko sa e mrekullueshme. Edhe pasaj ke buka, si që bëhet kotoleta milaneze. Ne, nani. Tani, do t'i bësh pizduar për shërit, ajë që jetë po, më po. Qatë për t'jetë aty. Vetëm me delikatesë që mos nga shtypet shumë dhe mos nga dali. Yeah. Na lë pak, le edhe një. Okej, repeat. Ta i dhe fuzim edhe një herë këveza. Prap në vezë, në fund. Sepse nga bërë proteksionin. Burojen. Burojen, mbrojtjen, mbrojtjen. Proteksionin. Proteksionin, admiko. Asa bukur më të qarë jetë e boni dhe jo. Ajo dhomë pasaj është jeshtë vëshirë për është kuqinjerë. Dhe dhomë pasaj është dalin në ndrat. Tu është dhe këpësht masajerin. Se është seksi, fare ka. Edhe mrena këtu? Këtu mrena prapë. Do të bëj gjithmonë dy herë. Ti e din që personat më seksi, kuqinjeri merr vendin e dytë? A persona më seksi? Po. Apo dy të bëjnë seks apo na persona më seksi? Edhe të dyja, edhe njëri. Dje kush pse i pari kush ishte? Unë. Ndim si kush ishte. Ta shi e bërë këtë herë në dytë, ta hedhë të aty. Tani do të më hedhë ke pjata, pastaj do të më hedhë ke vaj. Ama ma jo më intereson, i vaj. Ole, bëjë dhe te, që kemi përse një të fundit. E dalin super fare, atë një recetë vegetariane, mos harojmë se mos hajmë vetëm mish, se pastaj vdesim të ri. Po, pse janë vërteta dhe gjëra dhe mishit.
Sigurisht. Shumë të vërteta. Mjedhi 1, sheqeri 2, mishi 3, e gjëra më kanë makaronë se ne jemi shumë makarona ngrënës. E pra, shqiptarët. Nuk është shumë e këshillueshme apo. Jo, makaronat mjafton vetëm një herë në ditë, jo më shumë, sepse miellrat bëjnë që gjaku mos çakulloj shumë mirë. Po pse një herë makarona dhe futi tek ai spec, pastaj e kompenson. Fillon e kompenson, po. Mirë, unë që kam qef këto gjëra djegse kështu, që kam rregull. Po, do vdesësh pak fare më vjetë. Okej. Ah, më rëqu nësa optimisti jeni. Tani, bëmi që i kushinë e lëmsh. Por ama, kemi vajnë super gati. Peshkojmë, i skuqim këto. Dhe duhet edhe jerë kjo tigani jonë që kemi fut paligjane gjëra me letër, si jetim nga në tjetër, se përstet i përdorim ato paligjane dhe tjerë. Edhe pas friturës, e gjede. Jam praktik. Pa, super. Si që kemi, paligjani, si e shikon, shkojmë i vendosim. Ole. Në vaj. Që të diskutim dal nga dashi, shikon, nuk është vaj në maksimum, është 150-160 gradë. Këtë do pyesja. Për ndryshe do na digjet dhe nuk na ngro produktin në zemër. Nuk shkrihet djathi. Nuk shkrihet djathi në zemër. Prandaj kjo është gjëja më interesante. Mirë, po kjo është shumë mira japa ana tjetër me shumë vaj pastaj. Ja, tani se tani. Me kohën skuq. Me kohën që krijon tash çdo fritur ka pak vaj. Me kohën që krijon, ajo nuk na hyj vaj brenda. Dhe sigurisht tash i pa gjani. Këto letra e kullojmë çik vajnë tempo dhe është komplet pa vaj. Pastaj të ngeli këtu ajo mungesa jone jetës thua. Ne fuzim ne kaj shotino nga kjo kremi domate. Një shot vogël sepse është shumë. Ne do të bësh pak alkolike, mund të shtosh edhe pak vodka mbrenda. Kush vodka? Nuk kemi. Nuk kemi, se ndryshe do kishim bërë vodka pasancë. Ne jemi kundër alkoolit para orës 10. Okej. Më bani një sekond të marrim disa kupa vogla. Jo vodka. Jo. Nisa kupat vogla që kemi ja, të shporta. Me të kove dhe shmanastike, ja. Si kova qumshin e dikushme. Pra, shtem i mbushim. Opa! Ti nuk e përdor të kove nuk, se që keni djegur aty. Dhe ndonë dhe pjata. Në kove, tu vendosën edhe zemrën e salatës, se pjesët tjera mundi bëjmë salatë fshati, por shikoni sa bukur. Si me zemrën ti e ke idenë sikur është qendra, se zemra nuk është një qendër. Ai është themelin. Se ne e përdorim shumë keq, pra do të thotë stomakun e sallatës. Stomakun e sallatës. Kjo sallatë duhet shumë e freskët. Do të flasim për shumë zemra, zemër ka domate, zemër sallatë. Zemra i vet. Ju mi lloçka të tre. E thon Kosovë për dorë, pra vet zemra sa lloçka jemi, lloçka. O lloçka i thon. Lloçka i thon zemrës, më për këtë lidh. Po lloçka, ta hongsha lloçkën, i thon ata. Po mos ngatroni, i thon thangsha zemrën. Thangsha zemrën për dorën, edhe kjo shpreh makabre komplet, do të gjej një theu të hongsha zemrën. Fup, dig aty. Tu e sfile tu. E mirë, dy gjë. Hop ja, hadha, ajo është dashuria më e madhe. Mbyllni vegjël fëmijë vet vegjël, i lutem. Po. Te manju i kurrë. Ta hongsha zemrën, thon. Ese, ti jemi tek pjesa e ngrënës, ke çfarë mund të thuash fare, mos kam vështirë shumë gjëra. Pra jemi te skuqja. Te skuqja. Ne tani do të shfutim pak testa të skuqjes këto patollxhane dhe shikohemi përsëri pas pastrimit, se do pastrimit se kemi bërë pak lëmsh. Kotoleta patollxhani, për 4 persona ju duhet 3 domate, 3 patollxhan, 6 vez, 1 mozzarella e tymosur, 2 spec djegës, 100 gram parmigiano, 500 gram bugalet, 100 gram miell, pak sallatë jeshile, majdanos, 1 litër vaj kikiriku, krip dhe piper. Ja pra kërë kemi, e hapëm si ato Kung Fu Panda. Panda jemi Kung Fu. Ne pa mi trikon shumë, jo. Ishte kohë, po. Ti japim pak sensi shumë oriental. Okej, e fillem dhe jepim vendimi këshu. Dhe me këtë dhe kjo dërim për para. Dhe bim këshu në mënyrën e saj. Po, abazhurë gjusë, kështë edhe një qenë me abazhurë. Mjetë, kotoletat i kemi gati. Shikoni sa të mëgulluqëm është ai djathi që ka shkyrë brënda. Shikoni. Është nana. Është tjesht fantastike. Tu kemi vendosur dhe salatën, që shkojmë e kompozën pjatën dhe realisht do i përbosh vetëm ti, se më qofë se ndonë në gjotë ty, unë e Alti Higin. Higin me vratë dhe... Higin me vratë. Kuptojnë, kjo hatë me lukë zakonisht? Zakonisht, vajrë, o e hedhë sartës hipër, ose aty brënda sartës, shkojnë e zhysim aty brënda, shkojnë si mërgullit. Gretë më të jetë në grotë? Qeshtë? Nuk putën gojnë. E kapi specim duke. Jo, më kapi në nxehtësia shumë mirë. Kjo është shumë. Edhe shumë e lirë. Kjo është e rëndësishme. Nona që jeni në shtëpi kujdes, me vetëm sa më 5000 lekë dietra, jo. 5000 lekë dietra bëjmë akoma një katër 5 arka.
Mos llogarisni vajin, se vajin do ripërdorni shumë shumë herë, kështu që recita është shumë e thjeshtë, shumë e lirë dhe shumë e shijshme në fund fare. Ne shikoni, hyn në shijet tona me zgjetare sepse janë produkte që i gjeni kudo dhe shumë e vërtet shumë lirë. Pra kishte super receta ju. Ju falenderoj që isha me ju sot. Faleminderit Gazo që ishe. Faleminderit Gazo nga shija. Po mendoni sa më rish vetëm me marrë gjithë. Jo, jo. Faleminderit shumë punë të mbarë gjithë. Faleminderit që ishe me ne. Vetëm mbarë ata që po presin verë. Po zaroni nga e honë të rëpremë të ne në kryptin i perë me tëftuar fantastike dhe me receta super. Këto receta super me gullueshme dhe që ne bëjmë gjithmonë në mbushin zemën, ta nëmë dhe njërë zemën me plot dashurin. Lotkën, lotkën, lotkën. Këse ushimi nga vjen nga stomaku. Po, pa e te që shimë në neve, mirë pashim, ciao!